Po ku prisni që kundërshtarët kenë një, themi, fitore në bashkitë caktuar? Kundërshtarët tanë, dhe vërtet, janë problemet që ka çdo bashki, dhe janë problemet që kemi për të adresuar dhe për të zgjidhur si vend. Jemi në një moment jashtëzakonshëm për nga shumë element, sepse po dalim në një kthesë e madhe, e fortë, në planin ekonomik. Ju besoj e ndoqët edhe raportin e fundit të Bankës Botërore për rajonin, edhe vlerësimet shumë domethënëse për ekonominë shqiptare, ashtu si kundër për te i raportit të Bankës Botërore apo analizës strukturës dhe të qëndrueshmërisë së ekonomisë. Fakti që ne jemi në një moment ku kemi nisur rritjen më të mëlar të pagave historike në këto tre dekada, fletë qartë për rritjen e mundësive të ekonomisë. Fakti që në harkun e një viti prill me prill ka filluar dhe do të përfundoj e gjithë kurba e një rritje që do të çojë pagën mesatare në sektorin publik 900 euro. Fakti që kemi një rritje të pagës minimale përtej parashikimeve në programet elektorale, jo vetëm në programin ton elektoral të 2021-shit, por edhe në programin elektoral të Partisë Demokratike të asaj kohe, ku paga minimale parashikohej të arrinte në 38.000 lekë brenda 2025, ndërkohë që sot jemi në 40.000 lekë dhe brenda 2025 duam të shkojmë në 45.000 lekë. Por ambicia i jonë është që më shpejt se vonë të arrim 60.000 lekë pagë minimale. Fakti që jemi në kushtet kur thuaj se kemi dyfishuar të ardhur për frymë nga 3.300 euro që i kishim kur e nisëm të rrugëtim në 6.400 euro, por ambicia jonë është që pa tjetër të prekim 10.000 eurot në rrugën drejtë Shqipërisë 2030. Flasin këto fakte për një moment jashtëzakonisht të rëndësishëm dhe për domosdoshmërinë për të shkuar vetëm për para, sepse pavarësisht se këto janë zgjedhje vendore, në 14 maj do të vendoset fuqia e bashkëpunimit mes qeverisë qendrore dhe qeverive vendore, do të vendoset aftësia materializuese e shumë planeve që ne kemi për të gjitha bashkitë. Dhe patjetër këto zgjedhje kanë një komponentë tjetër që nuk mund ta anashkalojmë dhe askush nuk mund ta fsheh. Dhe të përpiqesh ta fshesh është njësoj si struci kur fut kokën në rërë, që në 14 maj njerëzit duhet absolutisht të qëndrojnë në krahun e durit të historisë. Dhe krahu i durit të historisë nuk është thjesht në këtë moment Partia Socialiste, por është të qëndrosh në krah të aleancave strategjike të Shqipërisë.